الحمد لله الذي كان بعباده خبيرا بصيرا، وتبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا، وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا، والصلاة والسلام على من بعثه ربه هاديا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Falëndrimet dhe lavdërimet takojnë vetëm Allahut subhanehu ve teala. Allahun e falëndrojmë, vetëm Allahut i nënshtruhemi dhe i përulemi, ndërsa selavatet e selamet tona ja dërgojmë Muhammedit sallallahu alaihi ve sellem, familjes së tij të pastër, shokëve të tij besnik dhe të gjithë atyre që ndjekin rrugën e tij deri në ditën e fundit kësaj bote. Nevoja e njerëzimit për mesazhin që solli Muhammedi sallallahu alaihi ve sellem. Kjo është tema për cilën do të mundohemi sante të thëjmë disa fjalë, duke ditur se është një temë që dënë një trajtim serioz, dënë një trajtim të shumë anshëm dhe dënë një trajtim të gjatë. Mirë po, do të mundohemi me lejnë Allahu Gjellëshanuhu që të përmendim diçka nga ajo të cilën e përmban kjo temë. Nevoja e njerëzimit për shpalljen që i solli Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Allahu subhanahu wa taala me urtësinë e tij dhe dijen e tij e krijoi njeriu. Dhe këtë njeri që Allahu subhanahu wa taala e krijoi, kujdesin ndaj ti e shfaqi në format të ndryshme. Spari, Allah Gjellëshanuhu e krijoi njeriun dhe u kujdes që ati t'i jep formën më të mirë. Pastaj e dalloi nga gjallësa tjera dhe veqoi nga krijesa tjera me mendjen dhe logjikën që ja dha. Mirë po, kujdesi Allahut subhanahu wa taala për njeriu nuk përfundon këtë, nuk përfundon këtu. Vazhdon qysh në fazat e krijimit të tij, në ecjen e tij deri tek forcimi i tij dhe deri tek arritja në një shkallë që ai mund të ecë dhe mund të mendoj lirshëm. Megjithatë, Allahu subhanahu wa ta'ala, edhe pse këtë njeri e ngriti deri në këtë shkallë, nuk e la pa kujdes. Mirë po, vazhdon kujdesi i krijuesit të njeriut me rahmetin dhe mëshirën e tij që këtë njeriu t'i dërgoj shpallje dhe t'i dërgoj pejgamber e t'i dërgoj libra që t'i mësoj ata edhe t'i drejtoj ata dhe t'i udhëzoj ata. Dhe sa herë që njeriu është largu nga ajo që Allahu Gjellëshanuhu e ka urdhnu me të, është për kujdes Allahu subhanahu wa taala që t'i freskoj ata me dërgimin e pejgamberve dhe me dërgimin e librave të shpallur. Dhe krejt këta pejgamber për cilët Allahu subhanahu wa taala thot wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasul, dhe kemi dërgu në së cilin popull pejgamber. Pasaj Allahu subhanahu wa ta'ala thot wa im min ummetin illa khala fiha nadhir, nuk ka ndo një ummet dhe nuk ka ndo një popull vetëm se Allahu subhanahu wa ta'ala ka baqen e për të a të ecin dhe të thirin thirsat. Krejta pejgamber të Allahu subhanahu wa ta'ala janë dërgu për një kohë ose për një popull caktuar. Dhe kur njerëzimi harën dhe e la pas shpine thirjet dhe porosit që këta pejgamber ua kishin sjellur, Allahu Gjellëshanuhu vendosi që njerëzimit të ja jep dhuratën më të madhe dhe të ja jep librin më të madh, pra të ja sjell pejgamberin sallallahu alaihi wasallam dhe të azbret Kur'anin, pra të azbret mesazhin islam. Allahu Gjellëshanuhu thënë Kur'an
قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا. E porosit pejgamberin alayhi salatu wassalam, ty drejtohet njerëzimit se un jam pejgamber i juve të gjithve, krejt njerëzve. Pra pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk është vetëm pejgamber i muslimanëve, e as vetëm i një populli, e as vetëm i një grupi, por është pejgamber i krejt njerëzimit, dhe këtë me dëshminë e ajetit kuranor që e përmendëm pak më lart. Andaj shtrohet pyetja, çka kishte nevojë njerëzimi për shpalljen e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam? Cilat ishin ato nevoja dhe cilat ishin ato kërkesa të cilat njerëzimi i kishte para vetes që është dashur të ndërhyjë qielli me shpallje, të ndërhyjë Allahu subhanahu wa taala me dërgimin e pejgamberit që njerëzve t'ua ndreq dhe t'ja u përmisoj këto nevoja dhe këto lëshime që ata i kishin. Nuk ka dyshim të ndërë vëllezër se puna e parë dhe nevoja e parë që njerëzimi kishte nevojë për shpallën e Muhamedit alayhi salatu wassalam ishte që t'i mësoj njerëzit dhe t'u tregoj atyre qëllimin e ekzistencës së tyre. Pra, kur njerëzit e harrun shpallet e mahershme, dhe kur njerëzit e harrun krijuesin, dhe kur njerëzit e harrun Allahun subhanahu wa taala, ata filluan të jetojnë një jetë pa qëllim, një jetë pa adresë, një jetë pa një cak se ku dëshirojnë të mrinë dhe çka dëshirojnë nga jeta e tyre. Andaj vet fakti se njerëzimi kishte nevojë që dikush ti të tregoj atyre se pse janë në këtë botë, pse janë të krijuar dhe pse ekzistojnë, tregon nevojën e madhe që kishte njerëzimi për shpallën e Muhamedit alayhi salatu wassalam. Andaj mund ta paramendoni të ndërë vëllezër, një njeri i cili ka humbë, edhe pse është brenda dynjas, edhe pse është brenda kësaj bote, ose në ndonjë vend ku rreziqet për ta janë të mëdha, që në ndonjë gjungull ose diçka tjetër, ose edhe në vende që mund të jenë vende të modernizuara. Mirë po nuk gjan cak dhe nuk din se ku ashtu shku. Para më ndonë me shku me quqa të njëri buk edhe uj. Nuk ka dëshim sa tina i vynë. Mirë po ajo nuk është krejt ajo që aj po dënë. Nuk e arrin ato që aj po dënë nëse atina i jep diçka që mund t'ja kaloj krizen përkosisht, që mund t'ja kaloj problemin përkosisht. Mirë po zgjidhja për ta dhe ndihma ma e madhe për ta është nëse një njëri shkon e e merë për dore edhe e qënë vendin ku aj dëshërën me shku, ose e nëzjen nga vendi ku ka humbë dhe ku ati mund t'i kanosen rëzishe. Andaj njerëzimit të nërodhezër ka qenë i humbur dhe vazhdon tjetë i humbur pa shpallin e Muhamedit alayhi salatu wassalam. Vazhdon të bredh, poshtë edhe lartë, vazhdon të hecë, andaj edhe knej, pa ditë se ku përshkon, pa ditë se për çka jeton, edhe pa ditë se ku ka përfundimin dhe ku e ka fundin e ti. Andaj ndihma ma e madhe për këtë njerëzim është ardhe Muhamedit alayhi salatu wassalam, ku i tregon njeriut se pse ekziston. Andaj Allahu subhanahu wa taala përmes shpalljes që i dërgoi Muhamedit sallallahu alaihi wasallam i tregon krejt njerëzve: "Wa ma khalaqtu al-jinna wal-insa illa liya'budun." Si kum kriju njerëz edhe gjend për tjetër vetëm se të më adhurojnë. Pra kjo është rruga. Kjo është zgjidhja. Dhe kjo është ajo për cilën ti ekziston. Dhe ata cilët të kanë dëgju dhe në momentet më të rëndësishme që e kanë pas nevojen për me ditë se pse ekzistojnë, e kanë pranu këtë thirrje dhe kanë marrë me vete, ata kanë shpëtu dhe do të shpëtojnë me lejen Allahot subhanahu wa ta'ala. Nevoja e dytë prej nevojave të mëdha që i ka pas njerëzimi për shpalljen dhe mesajën e Muhamedi sallallahu aleyhi wasallem është ibadatullahi wahdehu, adhurimi i vetëm një Allahu,
adhurimi i vetëm një Zoti. Andaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam arriti me e bë transformimin më të madh në historinë e njerëzimit. Ku njerëzit ishin të shkapërderdhur në besimet e tyre, në imanin e tyre. Ata cilët besonin gur, ata cilët besonin njerëz, ata cilët besonin yje, ata cilët besonin edhe punë të cilat ishin në kundërshtim edhe me vetë mendjen e shëndosh. Pra arriti me e liru mendjen e njëriut, me e nxjerr nga adhurimi i krijesave në adhurimin e krijuesit. A ka liri më të madhe dhe a ka fitore më të madhe për njerëzimin se sa nxjerrja dhe lirimi i njerëzve nga nënshtrimi dhe për ulja që ja u bëjshin krijesave, po edhe ma shumë atyne të cilët i ndresnin edhe i maronin me dorën e tyne, pastaj u ktheshin edhe i adhorojshin edhe i lutshin. Kjo është robrim i mendjes, robrim i shpirtit, ku njeri u mendon se e mira, dami dhe dobia, shpëtimi dhe dënimi mund të vi nga diçka që është kriju vetë vetiu. Ose ata të cilët i thanë Allahut se ka djalë dhe a djalë e ka fliju për gjunahët e njerëzve. Kjo është robrim. Kjo është mbyllje e mendjes. Andaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me shpalljen që e sili nga Allahu Gjellëshanuhu, arriti që njerëzit me i liru nga kjo robri. Andaj, Allahu Subhanahu wa Ta'ala i sili njerëzve një shambull në Kur'an. Thot, ja, Juhannas, duribe methalun, o ju njerëz, ja u kemi sili një shambull, festemi ulehu, thot, në dëgjane, inne ledhine të dëruna mindun illahi, len jekhluku dhubabe, ata të cilët ju po i lutni për Zota, ata nuk kanë arrit dhe nuk arrin as me kriju një miz. Wala wijtema'u, edhe në qose bashkohen krejt. Thot, wa in jeslab hum dhubabu shejë, thot, edhe në qose miza ju merë aty në diqka, thot, nuk kanë mundësi ata me e këthyn prëndësin e tyne. Thot, da'u fët talibu al mëtlub, i dëpt, është aj i cili po i lut, edhe aj i cili lutet. Allahu Subhanahu wa Ta'ala, dën këtë mendjen e robënume, këtë mendjen e mbulume, dën me e hjek, dhe dën me e qliru, dhe dën me e liru nga kjo robri. Andë thot, ata që ju po i lutni, ata s'kan kriju, as kur nuk kan me kriju edhe krijesën më të imë që është. Miz. Mirë po, në qovë se të kjo miz, le që nuk kan mundësi me kriju, po në qovë se shkon dhe kur ata jo ofrojnë ushqimet e tyne, ose atë, do thot, kurbanat e tyne që jo kan silë, në qovë se miza shkon edhe ju merë diqka në pranin e tyne, në prezencen e tyne, para tyne, thot s'kan mundësi me e këthy pronën e tynë në vetë vetën e tynë, andaj qysh ka mundësi njëri me adhuru një gjëtë të tjilë. Kjo është fitore e madhe për njërzimin, lirimin nga kjo, nga këto bestëtni. Pasaj Allahu Subhanahu wa Ta'ala thot, më të të khadë Allahu min walad, Allahu nuk ka marë kërkan për djalë, wa ma kene ma hu ilah, edhe nuk ka dikush që është zëtë bashkë me ta. Këtu është mohim, ku Allahu Subhanahu wa Ta'ala mohën besimet që ata i kishin. Thot, nëse kish me pas me Allahun Zot tjetër, idhen le dhehebe kullu ilahim bima khalak, thot, kish me shku se cili prej zotrave të ajo që e ka kriju, thot, wala ala ba'duhum ala ba'din, Subhanallahi ama yasifun, ose kishin me tentu që njani me mbizotru tjetrin. Kjo është puna dhe kjo është shembull që Allahu Subhanahu wa Ta'ala
ju sjell atyne se kanë pas një besim tillë. Allahu nuk ka marr kërkan për evlad, nuk ka marr kërkan për djalë tina. Thot edhe nuk ka dikush që është zot me Allahun. Se në qoftë se kish zot tjetër pos Allahu subhanahu wa taala, se cili zot do të shkonte te ajo që ka kriju. Dhe kjo shumë normale. Se cili zot me e marr në pronësinë e tij ato që ka kriju, ose kish pas luft mes tyne, se cili për tyne me mbizotru. Andaj, krejt këto, i ka përmend Rabi ibn Amir, kur i ka fol njanit pej udhecave të përsis, kur kanë shku me shliru atë vend, i ka thonaj për çka kini ardh, çka pëdëni, ju kushin i kanë, ju që s'ju ka njoft kërkush, kini ardhë me sulmu, për andërin më të madhe të asoj kohë, thët, qka lypni pej neve? Thët, Allahu i bta'a thëna, li nukhri gjemen shaë, min ibadet il ibad, ila ibadet i rabbi il ibad. Thët, na kena vishni dëtyr, na kena vishni qëllim, e ajo është nëzirja, e njerëzve, e atyre që Allahu dënë, prej ibadetit të krijesave në ibadetin e Zotit të krijesave. Prej asoj gjendje ku ata ju kanë nështru dhe ju kanë për ullë krijesave të Allahut me i nxjerë dhe me i ba vetëm rob të Allahut subhanahu wa taala. Andaj, nevoja e dytë pra e madhe e njerëzimit për shpallën e cilën e sjelli Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ishte me i liru ata nga robrimi i njerëzve dhe me i ba vetëm rob të Allahut subhanahu wa taala. Menëherë pas këtyre nevojave që janë më emergjente dhe që janë më të domosdoshme që i ka pas njerëzimi dhe vazhdon të ketë tek ata cilët nuk e kanë përqafu këtë mesaj dhe nuk e kanë marë këtë shpallët Muhammedi sallallahu aleyhi wasallem, vjen nevoja e tretë ndëror lezër, e është nevoja të cilën Allahu subhanahu wa ta'ala në Kur'anin familjart dhe Muhammedi aleyhi salatu wasallam në jetën e ti i kanë dhanë një rëndësi shumë të madhe. Dhe Allahu gjellëshanuhu kur vendos me e lavdru Muhammedin aleyhi salam, par parëmendoni se me qka mundet me e lavdru Allahu Muhammedin a.s. Me gjitha cilësit që ka mundet me e lavdru, nga se të gjitha janë të vlefshme dhe të gjitha janë të rëndësishme, mirë pa Allahu subhanahu wa ta'ala vendos me e lavdru Muhammedin a.s. Thot wa inneke la ala khulukin adhim. Ti o Muhammed je vërtet, je në një shkall të lartë moralit. Andaj njerëzimit të ndërë vlezër kishte nevoj urgjente në kohën kur kishin humbë vlerat e moralit, në kohën kur kishin humbë ndjenjat për moral, në kohën kur kishin humbë ajo që duhet dhe mbi të cilën janë ndërtu raportet njerëzore dhe ishin në pikën më të ultë të mundshme ose se ekzistonin fare. Allahu subhanahu wa taala e dërgon Muhammedin alayhi salam duke e kompletu me të gjitha vlerat morale, me të gjitha vlerat të cilat i duhen njerëzimit. Dhe në ajete kuranore dhe në hadithet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam janë të përmendura shumë këto. Andaj mjafton me u përmend rasti Muhammedit a.s. Edhe para shpalljes e ka pas nofken el emin i besushmi dhe para mendoni se ku e ka fitu dhe para mendoni se sa vështir e ka pas me e fitu Muhammedi a.s. këtë nofk ku s'ka pas shembuj, nuk ka pas prej kujna me umsu, nuk ka pas kanë me marë model përveç ajnajetullah, kujdesit Allahot subhanahu wa ta'ala. Andaj edhe gjatë hijretit, Muhammedi a.s. e lën Aliun radiallahu anhu
me ja kry amanetet që i kishte, që i kishte në Mekë. Dhe ka mundësi që plot për këtyne amanetet, kanë qenë amanetet që i ka pas ndaj mushrikve. Andaj Allahu subhanahu wa taala i përmend disa prej normave të moralit, të cilat duhet dhe ka nevojë njerëzimi për to. Thot hel jazaa'u al-ihsan illa al-ihsan. E mira a kthehet ndryshe vetëm se më të mirë. Pastaj Allahu subhanahu wa taala thot wa qulu lin-nasi husna. Thonë njerëzve fjalë të mira. Moral. Thot وان تعفو اقرب للتقوى اذا نشوف se falni kjo është më afër devotshmërisë. Pastaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot inna min khiyarikum ahasinakum akhlaqan, të dalluarit për juve, të veçuarit për juve, pra e ka bë shaj që i dallon njerëzit, shaj që i ngrit njerëzit, shaj që i vlerëson ata. Thot inna min khiyarikum ahasinakum akhlaqan. A doni mu dalu? A doni me kon më të mirë se tjerët? A doni mu veçu pe tjerëve? Thot duhet me pas moralin e mirë. Pastaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi. Nuk ka besu ndajani pe juve derisa ta doj për vllahun e vet atë që dëshiron për veti. Dëgjoni këtë hadith ndër vëllezër. Me çka e ka lidh Muhamedi sallallahu alaihi wasallam çështën e moralit, çështën e dëshirës për tjetrin, çështën e dashurisë për tjetrin, e ka lidh me punën më të rëndësishme në jetën e besimtarit, me atë e cila është vi që e shpëton robën e Zotit ose ndeshkon. Ai është imani. Thot la yu'minu ahadukum, nuk ka besuar ajani pe juve, nuk e ka kompletuar imanin e tij dhe nuk e ka plotësuar imanin e tij ai që në zamërën e tina nuk ja dënë vlaut vet atë që e dëshërën për veti. Pasaj pejgamberi sallallahu aleyhi vësallem në mësën thot ibtisamuk buzqeshja fi vëqhi e khike sadaka, në ftyrën e vlautan është sadak, është lmosh. Na, të gjitha ato cilët njërzimit i kanë mungu dhe vazhdojnë me i mungu dhe sot, ata cilët nuk i kanë dhe nuk e kanë marrë këtë shpallje hynore, janë të përmledhur anta. Pastaj ai njeriu i cili e porosit Muhammedin sallallahu alaihi wasallam thot ausini, thot këshillam, thot la taghdab, mos u hidhra, dhe vazhdon kërkesa ti drejtuar Muhammedit alaihi salam, këshillam prap, ai thot mos u hidhra, këshillam prap, thot mos u hidhra, nga se të gjitha ato të këqijat dhe ato të cilat njeriu del pastaj nga ajo që lënë Allahu subhanahu wa taala ka urdhnu për ti, vin nga hidhrimi. Andaj këto ajete dhe këto hadithe të ndura vëllezër, a e formojnë një njeri, a e formojnë një besimtar i cili ka moral edhe ka sjellje e cila nuk lën vend pastaj te ky njeri që ky më menu më me bë krime, një njeri që kujdeset edhe për brëndësinë e tij se apja dën vllau të vetë të mirën ajo, dhe kujdeset që edhe në takim me ta me i buzqesh për ndjenjat e ti, si ka mundësi ky njeri me mëndu me bo krime ose me shke ligje ose pun cilat nuk parkojnë me karakterin e një besimtari. Andaj nevoj e madhe e njerëzimit ka qenë dhe mbetet morali. Andaj zidhe për ketë është në shpallin që Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam ua ka sjell njerëzimit. Nevoja katërt të ndërovlezër që kishte njerëzimi për shpalljen e Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam është nevoja e tolerancës. Nevoja e tolerancës edhe e bashkjetesis mes njerëzve. Allahu Gjellëshanuhu prej mirësive dhe prej madhështi se kësaj feje ashtë se Allahu Gjellëshanuhu nuk i ka urnu njerëz që me zërë me i bo besimtar. La i krahe fit din, nuk ka dhun në fej, nuk ka dikan me zërë me e marë me bo besimtar.
Pastaj Allahu subhanahu wa taala thot: "Wa qulil haqqu min rabbikum faman sha'a falyu'min waman sha'a falyakfur." Thuju, haku, e vërteta është prej Zotit ju. Kush don e merr. Kush don nuk e merr. Nuk e pranon. Këto ajete a na japin me kuptu se Allahu subhanahu wa taala e ka ditë se njerëzit nëse ata nuk detyrohen më u bë besimtar, a ka më pas në mesin e njerëzve, në mesin e njerëzimit edhe njerëz pa besimtar? Patjetër. Andaj Allahu subhanahu wa taala është kujdes që përmes shpalljes së Muhamedit sallallahu alaihi wasallam ti rregulloj këto raporte. Ti rregulloj këto ligje mbi të cilat do të ndërtohet toleranca, toleranca ndërnjerëzore. Andaj Allahu subhanahu wa taala ndëgjon këtë ajet kuranor, ku Allahu subhanahu wa taala jo që na urdhënon mos sill keq me pabesimtar, nëse ata nuk e luftojnë fen, nëse ata nuk të luftojnë fen dhe nëse ata nuk bëhen ndihmtar për pengimin e fes. Sepse pastaj ajo kalon në ligje tjera, në ligjet e luftës e kështu me radhë. Mirë, po ata të cilët nuk pengojnë në fe dhe nuk pengojnë për hapjen e saj. Allahu Gjellëshanu thot, la yanhakumullahu an alladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum. Allahu nuk ja u ndalon juve që ndaj atyne të cilët nuk ju luftojnë në fen e ju dhe ndaj atyne të cilët nuk ju kanë nxjerr prej shtëpive tuaja, çka më bë me ta? An tabarruhum, që të sillni mirë me ta. Thot wa an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim, edhe të bëhni të drejtë me ta. Inna Allaha yuhibbu al-muqsitin, Allahu i don të drejtit. Dhe historia islame, njerëzit edhe mas Muhamedit alayhi salam të frymzuar edhe të shkolluar në shkollën e Kur'anit dhe në shkollën e kësaj shpallje i kanë dhënë njerëzimit dhe vazhdojnë me jap njerëzimit shembuj të cilët të tjerët ndoshta as anër nuk kanë mundësi me i pa. Në kohën e Omerit radiallahu anhu, wali i Egjiptit u kanë Amr ibn al-Asi, dhe me shtimin e muslimanve një xhami është pa nevoja që të zgjanohet, që të zgjerohet. Një afër shtëpis, afër xhamis e ka pas shtëpin një plak e krishtere. Edhe i dërgojnë asaj kërkesë për zanimin e xhamis, ajo nuk pranon. Thënë po ta kompenzojmë sa dush, s'pranon, është pronë e sonja. Dhe vendosin palejën e saj me e rënu shpinë dhe me e zgjeru xhamin. Pla kanë dëgjën dhe kanë dëgju për drejtsin e muslimanve. Edhe i shkruan letër Omerit radiallahu anhu. Omeri me të marë letrën, i urdhëran, e këthen letrën të Amr ibn al-Asi, edhe urdhëran me prish atë pjesë të xhamis dhe me e këthy shpinë e plakës aty ku ka. Kjo është islami. Për këtë ka nevoj sot njerëzimi. Dhe mos flasim për të kundërtën e saj, në të kalumen edhe në tashmen, ata që ka bojnë edhe që ka veprujnë. Mjafton më përmend Andaluzia, e mjafton më përmend kryqëzatat, me pase që ka kanë bëjë të tjerët me islamin. Andaj, a ka nevoj sot njerëzimi për kësi mësimesh? A ka sot njerëzimi nevoj për kësi shkolle dhe për këtë shpallje Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Nevoja e pastë ndër vëllezër është në kohën të cilën ka ardhur shpallja. Njerëzit i kish kaplu aq shumë ngurtësia e zemrave të tyre.
dhe aq shumë largimi nga mësimet e fesë, sa që kish humb ndjenja e rahmetit, kish humb ndjenja e mshires. Dhe mund të përmend, mund të paramendoni të ndërë lezer, vetëm varrosjen e gjallë që e o kanë bo mushrikt e Mekës vajzave të tyre. Paramendoni vlazni se qëfar zemre duhet me pas a njeri, se qëfar ngurëtësie duhet me arrit zemra e dikuj për me varros e vladin e vetë për zgjalli. Derin që shkall ka arrit ngurëtësia e zemrave tyne. Andaj, Allahu subhanahu wa ta'ala don me tregu atyne të asoj kohë edhe njerëzve që vinë mas tyre se wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, nuk të kemi dërgu ty o Muhammed sallallahu alaihi wasallam për tjetër pos e rahmet edhe mshir për krejt botrat, jo vetëm për njerëz, po për njerëz, për gjin, për botën e kafshëve, për botën e shpezve, e kështu me radhë. Andaj, për me kuptu rahmetin që kjo fe ka për njerëzit, të cilët i kanë ngrit lartë, na e marëm shembullin se me qëfar edhe qysh i ka trajtu Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam, kafsht. Kafsht. Pejgamberi aleyhi salatu wasallam, hadithin që e transmeton muslimi, thot, latët të khidhu shejën fihi rruh, gardan. Do të mos merni, josh ndalu me marë shaj të gjuhetis diçka që ka shpirt. Nuk guxon kjo rahmet, mshir. A nuk ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam të ndërë vëllezër, dakhalat al-mar'atu an-nara fi hirra. Një gru u hinë gjehnem. Në gjehnem u hinë, për çka? Për një macë. Ndërsa një gru tjetër që u komë bëgije, me moral të prisht, Allahu ja ka falë gjunahet, për shkak se e ka ushqy, se e ka ushqy një qenë. E para ka hinë gjehnem se e ka lidh macën, e ka pengu macën, e asë nuk e ka ushqy, e asë nuk e ka lanë të lirë, të dalë të ushqehet vet. Subhanallah. Rahme, mshir. Po ku janë sot njerëzit të vllazni? Ku kanë arrit sot njerëzit të cilët njerëzit nuk i llogarisin për kur gjo, e lere ma kafsht. E lere ma botën e cila s'ka, nuk ka ndjenja. Andaj njerëzimi ka pas nevojë. Edhe ka nevoj që dikush t'ja mësoj se qka është rahmeti, se qka o mshira, se qka o ndjenja e mshires, dhe ketë Allahu subhanahu wa ta'ala ja u ka të regu njërzimit për mes shpaljes se Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam. Nevoja e gjasht të ndërua dhe zërasht, nevoja e regullimit dhe nevoja e ndreqës se familjes. Familja e cila është prej e individit, e cila është shtyl e shoqërisë, të cilës pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka dhënë një rëndësi të madhe. Dhe në atë kohë kur familja është kanë e shturur, ka ardhë islami, dhe ka ardhë shpallë e hënore, ku e ka definu mirë familjen, rolin e se cilit në familje, rolin e babes edhe të nanës me evladin e tyne, edhe rolin e evladit dhe pozicionin e evladit karshi prindve tyne. I ka të regu detyrat edhe pun që i ka gruja karshi burrit dhe e kundërta burrit karshi grua së vetë. Pra i ka precizu dhe i ka regulu mirë çështjen e familjes. Andaj një shoqëri e cila nuk ka islam
dhe nuk e ka përqafu këto mësime dhe këtë shpallje të zbritur nga Allahu subhanahu wa taala për mes Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, mund themi se aty nuk ekziston ajo e cila është shtyll për një shoqëni të shëndosh, ajo është familja. Andaj dini mirë të ndërëllëzër, se në çfarë forme pejgamberi alisam i ka nëzit njerëzit që të martohen, dhe pasta i ka nëzit ata se kjo martesi ndalën nga punt dhe nga dalja jashtë saj. Pasta i obligime dhe detyrat e edukimit fëmive, pasta i këthimi i kësaj, dhe thot eduki, respekti dhe detyra që i ka e vladi, karshi prindit tina e kështë të mëra. Nevoja e shtatë që kishte njerëzimi për shpallin e Muhamedit sallallahu aleyhi wasallam është që njerëz të mësoj dhe të tregoj se dashuria dhe shoqëria mes njerëzve duhet të ndërtohet mbi diçka që është jo materiale dhe nuk është e përkashme. Andaj nuk ka shoqëri dhe nuk ka vllaznëllak. Nuk ka vllaznëllak i cili mund të jetë gjatë dhe i shëndosh nëse nuk ndërtohet, nëse nuk lidhet dikun tjetër, jo në interes, edhe jo në jetë shkurtësinë e saj. Pra Islami vëllazëndrum, me plot kuptimin e fjalës, i ka tregu njerëzimit se pse duhet me dasht njëri njërin. Pse? Andaj, pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam, na mëson dhe na tregon se dashuria jon ndaj njëri tjetrit është dashuri që edhe kjo lidhet me interes, mirë po me një interes tjetër. Pejgamberi sa më kërë përshkruan 7 kategorit e njerëzve cilët do t'jenë në hijen e Allahut atë ditë ku s'ka hije tjetër, thotë seba ju dhilluhum Allahu fi dhillihi jo me la dhilla illa dhillu, atë ditë ku s'ka hije tjetër, në mesin e këtyne 7 kategorive, në mesin e këtyne 7 të privilegjuarve, Allahu e përmend, thotë rajulani të habba fillah, i gjithëme u alej, u të farrak u alej. Thot, dy njerëz të cilët janë dasht, dhe këtë dashuri e kanë lidh me diçka tjetër. E kanë lidh për Allahun, e nuk e kanë lidh për interes. E asu ke kanë lidh për jetë shkurtësi. Andaj, nëse na e dojmë njani tjetrin për Allahun subhanahu wa ta'ala dhe arrim me e pa njani tjetrin si der edhe si mundësi cevapit dhe arrim me e pa njani tjetrin si pasqyre për gabimet tona dhe arrim me e pa njani tjetrin si mundësi që nesër me kanë në njën e Allahut atë ditë ku s'ka hije tjetër. Pash zotim, më thuni se a ka vend në kështë qëqëri gjelozia, a ka në vend kështë qëqëri hasedi, a ka vend kështë qëqëri uretja. Ku ka mundësi me egzistu dhe ku ka mundësi me pas gjelozi e haset e uretjin një qëqëri, ku ata janë të lidhën me një diçka që është mbi ta. Andaj për kundrazi, vallahi, na duhet të shohim një në tjetërin, si mundësi, sa herë të shesh vëllahun tanë, sa herë të shesh një musliman, sa herë të shesh një besimtar, e shesh si mundësi me fitu sevapë dhe shpërblim. E shesh si një mundësi me u afru të Allahu subhanahu wa ta'ala. E shesh si një mundësi për me arrit kënaqësinë Allahu subhanahu wa ta'ala. Andaj, sa ka nevoj, sa ka nevoj njerëz sot për këtë mësim, sa ka nevoj sot njerëz për këtë kuptim, dhe kjo ndërtohet në bazë të mësimeve të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Ndëgjoni vllazni, ai i cili ka qenë shoku më i mirë për shokët e tij, vllau më i mirë për vëllezrit e tij, Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. E ka pa një ditë Omerin radhiyallahu anhu.
dhe e ka pa me një rob, me një tesh, që ndryqën, dhe thëtë shëndrit, dhe e pyt, Omerin radiallahu anhu, thëtë, e gasilun thobu ke hadha ja Umar em gjedid. Thëtë, a është kjo tesha që e ki vesh, e re, apo e ke la e ke pastru? Para me ndonë e vlazni, dashurin që e ka pas Muhamedi Alson për shokët e ti, dhe derin qëfar shkallë ka arrit dashuria për shokët e ti, për vlaznit e ti, thot, edhe teshen në trupin e ti e ka dalu se qëfar është. Soherë duhet me e pa Muhamedi Alson Omerin, dhe soherë duhet mu shoqëru me Omerin, soherë duhet me nejt me Omerin që me edit edhe tesha qëfar e i ka, edhe roba qëfar e i ka, e pas kësaj, kur të eshe me pyt ata, dhe këtu kanë zirë djetarë dobi të mdoja të mdoja, që ne, si vlazni dhe si shoqëri, duhet ta instalojmë dashurin që edhe ndjenjat e njën i tjetrit t'i kemë parasysh, nëse aj ka diçka që ka arrit, gëzoh me ta, nëse aj ka diçka që është mërzit, ndjeje mërzin bashkë me ta. Andaj, kjo vllazën llak dhe kjo shoqëri të cilën e ka ndërtu Islami dhe e ndërton Islami, është shoqëri e cila duhet të merë shembull dhe ka nevojë njerëzimi për ta. Nuk ka dyshim vllazë nderuar se tema se nevojat e njerëzimit për shpallën e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam janë është prej temave më emergjente që ne si besimtar e kemi obligim të jo ofrojmë të tjerve, nga se për këtë temë dhe për këtë mesaj hynur, për këtë mesaj të Muhamedi sallallahu aleyhi vesellem, ndëgjone edhe kush e ka marrë lakmi, dhe ndëgjone edhe kush ka pas dëshirë me kam pjesë e ti. E dini mirë se në haqin lam të mërës, Muhammedi sallallahu aleyhi wa sallam i ka zbrit Allahu subhanahu wa ta'ala ajetin, el jome e këmeltu lekum dinekum, wa e të memtu aleykum ni'meti, wa raditu lekum u l'islamet dina. Sot, ja u kum plëcu fen e juv, e kam përkry, edhe e kam dreq, ashtu se s'ka nevoj as me shtin ta, e as me nëzirë prej saj kur gja. Dhe jam i knaqën, që për juve këmë ba islamin fe. Një jahudi i ka thonë Omerit radiallahu anhu, thot ju e kini një ajet të cilin si kur ta kishëm na, thot fest kishëm e ba. Para më ndoni kush po të merë lakmi, një jahudi të cilet Allahu subhanahu wa ta'ala e ka sjell numrin më të madh pejgamberve, më shumë të pejgamber ku ka pasë të bëni Israel. Andaj, kjo jahudi që mas shumë të pejgamber ka pas të ta, e lakmon, dhe e shesi nevoj ti, me e pas islamin. Këtë që Allahu subhanu wa ta'ala na kanë ndëru, kemi pjestar të ti. Andaj, po e përmbyllim, me një fjali, rrëth kësajteme, të cilën themi se, nevoja, e njerëzve për shpallën e Muhamedi sallallahu aleyhi wasallem është në gjdo problem, në gjdo mangësi, në gjdo të met dhe në gjdo nevoj që sot kanë njerëzit, aq e madhe është nevoja e shpallës e Muhamedi sallallahu aleyhi wasallem për ta. Nga se për gjdo problem dhe për gjdo mangësi dhe për çdo telash, Islami është zgjidhje. Andaj sa herë të ndëgjoni, edhe sa herë të ndihmë që dikun ka problem, që dikun ka mangësi, që dikun ka mos ecje përpara, ta dim se aty ka nevojë për ilaçin, aty ka nevojë për Islamin që ti shëron dhe që ti shnosh
dhe që t'i ndreq ato plag edhe ato mangësi edhe ato defekte. Lusëm Allahun subhanahu wa ta'ala të na mundësoj që t'jemi të sinqert në fjal dhe në vepra wa kulu kauli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li sa'ili muslimina min kulli dhanbin wa khatija wa astaghfiruhu wa tubu ilayh innahu huwa al-ghafurur rahim.